Ju përshëndes të gjithëve, jemi drejt për drejt në Report Televizion. Ky është edicioni informativ i orës 15:00, ju njoh fillimisht me titujt kryesorë. Prej ditës së sotme, qytetarët kosovar udhtojnë pa viza në zonën Schengen. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti deklaron se u hoq një padrejtësi e madhe. Reagime edhe në Tiranë, presidenti Begaj dhe kryeministri Rama urojnë Kosovën e cilësojnë arritje të merituar por të vonuar. Viti i ri 2024 u prit me spektakël fishek zjarresh dhe koncert në Kurej qytet, ku qindra e qytetar festuan ndrimin e viteve në sheshin Skënderbej deri në orët e para të mëngjesit. Festime edhe në të gjitha rrethet e vendit nga Kuksi në Sarandë. Një 51 vjeçar u plagos me armë pranë xhamisë së Xhurës në Tiranë. Policia jep 5000 euro shpërblim për kudo që jep informacion për autorin, i cili u largua më njëherë nga vendi i ngjarjes. Viti 2024 starton me taksa të reja për 29.000 profesionistët e lirë, ndërsa nga 1 janari gjithashtu hynë në fuqi rritja më tej aksizës për karburantin, pijet energjike dhe alkolike, për fishek zjarre dhe kafen. Sfida e këtij viti është inflacioni i lartë. Erjon Velia i ka rëfyer në emisionin Esens në Report Televizion se cilat janë projekte dhe sfidat e tij në krye të Bashkisë së Tiranës për vitin 2024. Rikonceptimi i kopshtit botanik dhe funksionimi i tre linjave urbane elektrike janë më kryesore. Belgjika mori sot presidencën e radhës së Këshillit Bashkimit Evropian. Brukseli mbron një qasje më të sigurt për forcimin e qëndrueshmërisë dhe autonomisë së Bashkimit Evropian në skenën globale. Një ndër prioritetet kryesore të presidencës belge është zgjerimi i bllokut. Futbolli në Angli nuk një pushim as në ditën e parë të vitit të ri. Mbrëmjen e sotme Liverpool pret në Anfield dhe Newcastle dhe do të kërkojë shkëputje në kryesim. Arsenali arron të fitojë dhe mbyll vitin me një tjetër humbje ndaj Fulham, e ndërsa në javën e 20 tek fitoria u rikthye Tottenham.